ka arritur në përfundim asfaltimi rrugës në fshatin Novosel të komunës së Zhelinës. Projekt ky i cili ditëve në vim pritet që të lëshohet zyrtarisht në përdorim. Rruga është me gjatësi 1.3 kilometra, kurse për asfaltimin e së njëjtës, banorët e kësaj zone kanë pritur vite me radhë. Kostoja e rrugës është afër 170.000 euro, shprehet i pari i komunës së Zhelinës Blerim Sejdiu. Banorët e fshatit Novosel ishin njerëz zakonisht të kënaqur me këtë nismë, sepse sipas tyre infrastruktura është kushti kryesor për jetesë dhe se kjo rrugë është pritur vite me radhë. Jemi në fshatin Novosel, jemi këtu bashkërisht me banorët e fshatit Novosel të promovojmë rrugën që kemi premtuar se do të realizohet dhe ja ku jemi sot bashkërisht. Gjendemi pranë kësaj rruge, punimet mund të ishin edhe vetë se pjesa më e madhe e fazës parë është përfunduar. Do të thonë më njëherë javën që vjen do të nisim me asfaltim kësaj rruge, bisedohet për një rrugë 1.3 kilometra dhe normalisht do të bëhet me standardet siç i kërkon koha bashkore dhe projekte. Do të jetë me të vërtetë do të plotësohet të gjitha kushtet dhe duam që të kemi një investim serios dhe sa më kualitativ. Këta banorë meritojnë dhe kanë merituar gjatë gjithë kohës këtë investim, kanë pritur gjatë kohë dhe unë si kryetar komune bashkërisht me këto ndjehem i kënaqur që sot po përjetojmë dhe po shikojmë bashkërisht se si realizohet kjo rrugë dhe ky premtim. Investimi në fjalë realizohet në kuadër të projektit të fituar nga Ministria e Financave dhe Banka Botërore.